unë kam punuar për, me Tiranën dhe kemi prezentuar, si sekretari pushtetit vendore, kemi prezentuar edhe në hotel Tiranën, gjithë shka që mendonin qytetarët e Tiranës dhe disa qarqeve Tiranë, 6 qarqe, mbi demokracinë vendore, mbi reformën territoriale, mbi paktin e qeverisjes lokale, mbi marrëdhënien e pushtetit, mbi vendimarrjen e Këshillit të Bashkisë dhe të Bashkëqyrtarëve, mbi prioritetet, mbi nevojat e tjera e tjera. Dhe është një botim i plot, po duash të jap. Po ti. Një kjo. E dyta, pra ne kemi punuar që ta kishim gati këtë. Pra po thu që ti je përgatit përpara për të bërë. Nuk jam përgatit për kryetar, jam përgatit që nëse Euloni do dilte kryetar. Nëse Euloni do dilte kryetar, ne kishim gati aty. Dhe punohet me një ekip absolutisht të specializuar për t'i dhënë fund, sepse u kam 2 vjet në këtë pozicion Aulon, si sekretari pushtetit vendor, dhe materialet i kemi bërë gati për të qenë zgjedhje. Pavarësisht se ç'bëri, un kam qenë aktiv gjatë gjithë kohës si sekretari pushtetit vendor, sepse kam qenë edhe për reformën territoriale, edhe për Bekrit Gjuar, që u mbat 6 muaj tëra nga qershori deri në dhjetor, një debat mbi pushtetin vendor, apo jo? Mbi gjithçka të pushtetit vendor, dhe jo vetëm për Tiranën, por për gjithë Shqipërinë. Qartë. Pra un jam i updetuar me këtë situatë, e njoh Tiranën dhe punoj prej 20 vitesh në Tiranë. Vetëm se si pedagog, thelbi, dhe thelbi, si aktivist. Po. Edhe politik, por edhe thelbi i pyetjes së Aulonit ishte nga buron legitimiteti kur përball ke një kandidat që ka dalë nga primaret, ndërkohë që këtu ti je zgjedhur me votën e 5 vetave në kryesi. Këtë tha Aulonit. Tani kryesia është mbledhur në kushte të jashtëzakonshme. Partia Demokratike, ta them unë. Unë do ta them se unë e di se ç'pyetje do bësh ti. Se tek e fundit kam qenë vetë gazetar. Okej. Edhe jam i komunikimit. Kryesia është mbledhur në kushte të jashtëzakonshme. Pra, kur them kryesia, Partia Demokratike është ka funksionuar në kushte të jashtëzakonshme. Ja sa periudhe për shkak të sherrit, për shkak të ndarjes, për shkak të debateve të tjera. Mos bën sikur s'kupton se çka ka ndodhur. Jo, kuptoj, po pala tjetër ka organizuar primare. Një minutë. Pala tjetër, si ka mundësi? Pala tjetër i bëri gjitha krizë. Pala tjetër i bëri gjitha me yxhim dhe primare nuk ka organizuar. Ka organizuar një format fiktiv të primareve. Pse? Ka rrezoni okay. Ka rrezoni unë, ja. Po, pra, mendimi im. Po tjetër. E dëgjuar nga vetë personazhet që kanë qenë pjesë e primare. Minimalisht këtu kanë marrë pjesë 8000 njerëz. Ke votimi juaj kanë marrë pjesë 10 veta. Dakor. Këto janë primare, janë primare këto që Xhera Libeja kryesia, dhe jer, kryesia e Partia Demokratike sot dhe kryesia janë në kushte të jashtëzakonshme. Por kush kryesia më lan? Do jemi 10 veta më kush kryesia? Eksistencialiste Aulon. Po pse kryesia blon, ka legitimitetin që ka legitimitetin. Keni forcë me mbledh këshillin kombëtar. Jo, e di pse, po, sepse këshilli kom, në këshillin kombëtar janë ata që janë në foltore. Po pra pse se mblidhni? Po si do vjen kur janë dalë? Po s'keni njerëz më. Si si mund dal tani një vendim i 10 vetave dhe nuk del këshilli kombëtar? Kandidaturat i miraton këshilli kombëtar. Ti e di mirë se ke qenë këshilli kombëtar. Po është në kushtet lufte Aulon. Po është justifikim apo burr tani? Po më hund po them këtë që është. Po është justifikim, mos ma thu dot më. Po fakt, nuk është justifikim. Po nuk ma trego dot më këtë. Është fakt. Që është në kushte lufte, në kushte. Roland, po s'ma tregon dot më ditje, ose unë di si funksionon. Në kushte tollovie. Po jo pra sepse nga ana tjetër kemi proces primare. Po kaloj prap debatet nuk e bën. Nuk ke legitimitet. Po Aulon. Po. Kryesia është ajo që jep legitimitet. Jo. Po duro pa. Jo, duhet të marrë qendrën kombëtar. Jemi të lufta për Tiranë, marrë fjalë lufta e PD-s. Qendri kombëtar, dhe një herë, tek qendri kombëtar në antar të Këshillit Kombëtar janë deputetët, kolegji kryetarëve, kryesia. Pra, këto përbëjnë, prit, janë antarët e tjerë të Këshillit Kombëtar që sot nuk janë ma aty, që janë shumica, që janë shumica, në krasim me këta. Ndaj të një kësë është në situatë, s'keni Këshillit Kombëtar, ju nuk keni, më falë, falë, se shumë rëzishme, moment. Pra, ju s'keni Këshillit Kombëtar. Por është nuk funksionon, është në situatë atipike. Po s'keni pra Këshillit Kombëtar, po atëherë, që kandidat në është në situatë atipike. Po si e kandidat, si si ti si mira tu me Këshillit Kombëtar. Deputetët kanë dalë në lista e kryetarit, ka qenë Këshillit Kombëtar. Po pra, po nuk keni Këshillit Kombëtar. Aulon. Si mund t'jesh kandidat ti pa u mira tu nga Këshilli Kombëtar? Po duhet të mbledhë dot Këshilli Kombëtar. Është kryesia më Aulon. Ti ke raport me deputetët, unë prandaj vlerësoj. Ti do të thuash vërtetën po të. Pra nuk jam mira tu nga Këshilli Kombëtar, këtu ja publikut. Se po mbasi. Si ti the publikut jam mira tu nga Këshilli Kombëtar kur që nuk ka vlerë. Ke parë që ti të mbledhësh? Po pra po s'ka Këshilli Kombëtar, është gjendje lufte. Atëherë s'ke legitimitet. Është gjendje lufte, po s'ka gjendje lufte. Kuptoj. Legitimiteti. Dëgjoj, do të dalim për Aulon. Vetëm ka një problem, sepse është procedurë legitimiteti. Aulon, ti u ndaj legitimiteti dhe legitimiteti ndryshe.
dolën deputetët. Jo, jo, zoti Beko. Një minutë. Legaliteti dhe legitimiteti janë dy gjëra ndryshme. Legaliteti ka të bëjë me çështjen e formës. Legitimiteti ka të bëjë me çështjen e përmbajtjes. Disa përmbajtje. Dëgjoj pak. Vulën e keni ju, dakord? Formën po. Deputetët që kanë sot zotri janë deputetë të listës së Lulzim Bashës, i ka bërë me dokumentin e lirë. Po, patjetër. Pa pyetur as shilgomtar, as kryesin. Një minutë. Shumë gabim. Një minutë po. I thua Sali Berishës të jap dorëgjes se s'ka legitimitet. Pse? Të pak nuk kam kaluar në kryesi, ai s'ka kaluar në kryesi. Sepse e kaloi kur u shpall deputet. Te kush deputet? Sali Berisha dhe gjithë deputetët. 2021-shin. Ore, po patjetër jam me ty, jam me ty. Po jam me ty, dakord. Tani, po kanë një tjetër tani. Do më lejoni. Është një forum. Ato primare ishin formale. Okej. Mi më kush mendimi jot. Ja po ky është. Po ti ke fituar. Ju thënë, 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 ju th